Pra përshëndetje, në këtë video të shkurt do të lexojmë bashkërisht frëngjisht. Pra ky është një tekst fetar me cilin pra jam duke lexuar dhe parimisht do ta ndaj me ju që t'ju sjell benefite të dyantshme, pra njëra anë benefiti i gjuhës edhe në anën tjetër pra benefiti i fesë së Allahut. Ndoshta kjo do të ishte e para dhe ajo që ceka e para të kalojtë e dyta. Pra shikoni këtu kemi Surat El-Fatiha. Kjo është surja, pra surat shënohet kështu në frëngjisht. Është surja El-Fatiha. Faites récitation, correction, apprentissage et explication de ce qu'il est nécessaire de savoir au sujet de la sourate El-Fatiha. Mirë, thot recitimi, korrigjimi dhe mësimi apo sqarimi i asaj se çfarë është nevojshme të dihet, pra nécessaire de savoir, të dihet au sujet, pra për temën ose në lidhje me surën El-Fatiha. Faites si possible d'autres petites sourates. Dhe peut-être nëse është mundur dhe surët të tjera të vogla. Et en particulier les sourates allant dhe Zelzela. Thot dhe në veçanti pra surët pra duke filluar nga surja Zelzela. La sikus frëngjisht është kjo dridhja. Pra këtu është Zelzela arabisht, dridhja, pra kështu. Pra dridhja. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Kjo është surja pra dridhje, sikus. An-Nas, pra An-Nas, les hommes. Këtu nuk janë terma frëngjisht Zelzela, vetëm kjo sikus edhe les hommes, pra burrat. Shikoni këtu kemi thëtë l'éminent savant, le Sheikh Abdulaziz ibn Baz, qu'Allah le protège. Pra savant është dietari, pra mund të shënoni. Dietari eminent, Sheikh Abdullah ibn Baz, Allahu e ruajt, pra le protège. Il est déjà mort, pra i tani këndruar, rahimahullah. Fasse de lui un élément bénéfique pour l'islam et les musulmans. Pra ka bërë kontribute, pra ose një benefit të madh për islamin dhe muslimanët. Të ne qëllimi është për ata përshtasim dhe t'ju mësojmë disa fjalë. Et lui augmente sa récompense et rétribution. Pra dhe ngrit atij shpërblimin dhe kontributin. Shiko, augmente, augmenter, mérite, sa récompense, pra shpërblimin. Et rétribution, pra, si me thënë, themi, contribute. Mentionne dans la première des leçons importantes pour l'ensemble de la communauté qui convient à tout musulman et autant que faire se peut d'apprendre la sourate El-Fatiha et si possible d'autres petites sourates. Mirë, ku do thot në këtë rast, shehu thot që ai përmend, pra mencion, në mësimin e parë të librit, pra ky libri thirret mësime për mbar umetin musliman, thot që i takon secilit musliman që të bëj sa të mundet, pra duke u munduar sa më shumë, d'apprendre, ta mësoj surën Fatiha dhe nëse është e mundur edhe surët e vogla. En effet, apprendre la sourate El-Fatiha est une obligation qui incombe à tout musulman. Thot në fakt, mësimi i surës El-Fatiha është obligim, pra që ju ose i përfshin qui incombe tout musulman, pra secilin musliman, ose i referohet secilin musliman. Car quiconque omet de réciter la sourate Al-Fatiha durant sa prière verra cette dernière invalidée. Mirë, thot secili musliman i cili pra e neglizhon ose nuk e reciton surën Fatiha gjatë falës së tij, thot
pra falja e tij është jo valide dhe invalide, pra është jo e saktë ose nuk pranohet. C'est ce dont nous a informé le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans un hadith authentique. That kështu na ka informuar pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam në një hadith sahih. En outre, përveç kësaj, il serait judicieux que la personne se chargeant d'enseigner cette sourate à une assemblée suive les étapes ci-après. Thatë përveç kësaj është e rrugës, il serait judicieux ose do të ishte mençur që personi pra ta ngarkoj veten e tij ose ta zë veten e tij për ta mësuar këtë sure duke pra i ndjekur pra të themi etapat e mëpashme. Këto kemi dy etapa dhe etapa tjera do t'i lëmë për mësime tjera. Premièrement, leur apprendre à lire s'ils sont illettrés. Pra njëherë së pari duhet pra leur apprendre à lire s'ils sont illettrés. Nëse nuk i mësuar shkronjat, pra është mirë t'i mësoni pra njëherë shkronjat. Si en revanche ils savent déjà lire, por nëse din të lexojnë, il peut passer à l'étape suivante, à savoir mund të kalojnë thet në etapën tjetër të njohshmërisë së diturisë. Deuxièmement, corriger leur lecture. Pra, etapa dytë është të korrigjojmë leximin. Këto janë dy etapat e para, kemi edhe disa etapa tjera, por parimisht duke lexuar kështu ju do të mbani mend shumë fjalë, prandaj mos hezitoni të lexoni dhe të mësoni. Pra duke lexuar mësojmë sa më shumë, edhe pse mund të hasim ndonjë fjalë ndoshta që nuk e kuptojmë, por parimisht kështu pra është leximi i gjuhës. Sa më shumë që të lexoni, aq më shumë do ta mësoni.